fjalë dhe jona veç me fjalë tjera. Ekstremizmi është me thonë që dikush e ka vrarë dikon të heqet në një herë. O, 1000 euro më dhon para zgjedhjeve unë se ekstremizmi është me thonë që dikush e ka vrarë dikant e ti mos më shkon prokurori. Me një herë zotri tërheq ose po përfundojmë emisionin. Nëse e den që dikush i PDK-s e ka vrarë dikant ti dush më shku shtash prokurori. Se na kemi shtet, kemi ndryshe telefona tërheqet jutë. Shoku im Bedin Allaçi është kërku vasja e tij. Tërheqja dikush e ka vrarë. Jo çka të bëj, jo, Liburnaliu. Ja, veç çka të bëj. Ramaboja është të manipulu. Është të manipulu, sepse jo është të manipulu. Se çka të bëj Ramaboja? Është duke e ditë që një deputet në foltorin e kuvendit është i amnistuar për çfarë do që flet. Dhe ne kemi tentuar që të nxjerrim jashtë diskutimeve të kuvendit që të kërkojmë të njëjta fjalë të thuhet edhe jashtë, nuk është thënë as edhe një herë. Prandaj, një fjalë që është nuk mundet, sepse nuk mund të marrë në pyetje një deputet që deklaron një gjë nga foltoria e kuvendit sepse është i amnistuar, sepse quhet betejë politike. Prandaj, një deklarat në studio nuk është e barabartë sepse për të kërkohet llogari dhe mund të juftoj prokuria. Një deklarat që mund të bëhet nga një deputet nga foltoria e kuvendit nuk mund të marrë përgjegjësi. Duhej ex officio ta hapte rastin për fjalën, rastin në fjalë. Dhe dhuna fillon praktikisht dhuna politike në ekstrem deri në likuidim fillon me atë rast. Kështu që këtes mund t'ja bart një vetëvendosjes. Vetëvendosja, polarizimin. Leri shprej studios shko. Unë s'di çka po bën që po fol non stop për kësaj sane e kur nuk i shku në organet e rendit. Shko burr, lajmëroje rastin. Me që pas ke fakte, shko lajmëroje në organet e rendit. Dhuna nuk ndodh vetvetiu, sepse kjo ushqehet. Dhe ne kemi pa opozitë të dhunshme, politë të shtrirë, të dhunuar, do më thonë në spitale, nga opozit bërja e lëvizjes dhe vetëvendosje. Kuvend të shkatruar nga opozit bërja e lëvizjes dhe vetëvendosje. Kemi po burra e gra me gaz lëtsjelës që i kanë shehur në vendet pa vend për me i fut në kuvendin e Kosovës. Dhe kemi po duke i shpo të pafajshëm duke i po në video të njëjtit. Nëse kjo për ju është opozit bërje, për mu kjo ka qenë betej e vazhdueshme për mos me elon Kosovën me u bo shtet për i vërteti. Sepse ju, periudhën që po e përmendni, atë 20 vjetëshin e famshëm, prej vitit 2002, kur kanë qenë zgjedhjet e para, nuk ka qeveris veç LDK-ja ose veç PDK-ja ose veç Alianca. Kanë qenë kompetencat e ndara, deri në vitin 2008, as kryetar komune nuk e pas. Ka pas përfaqësues ndërkombëtar. Kryeshefi ekzekutiv do më thonë ka pas të drejtë me marë ca vendime dhe ato të kontrolluara. Njëjtë në domenin e nivelit qendror. 4 shtyllat që kanë qenë asaj kohe, 2 të UNMIK-ut, 1 OSOBE-s dhe 1 Agjencionit Evropian për Zhvillim, i kanë pas kompetencat e ndara lokale dhe ndërkombëtare. Nuk ka qenë pushtet fuqi plot. Kështu që kjo nuk qëndron.